Lista së monumenteve të trashëgimisë kulturore, të cilat janë në mbrojtje të përhershme, nuk i mungon as aseti i kategorisë arkitekturore, varezat hebraike në Tokbaçe. Historia, tregimet, kujtimet dhe identiteti janë me rëndësi të madhe për trashëgimin kulturore të një komuniteti. Kjo është edhe arsyeja pse konsiderohet se varezat janë ndërburimet më të çmuara historike, pasi ato na zbulojnë informacione rreth ngjarjeve historike, feve dhe gjenealogjisë. Varezat e hebrejnjëve janë të shumta në Kosovë. Ato i gjejmë jo vetëm në Prishtinë, por edhe në Artan, Hajvali, Boletin, Mitrovicë dhe lokalitete të tjera. Por nalëm pak të pjesa e trashëgimisë materiale, përkatësisht tek aseti jonë, tek çështja e varezave në Tokbaçje, pra varezave ebreje në Tokbaçje. Këtu ku jemi është pikrisht lagja e Tokbaçjes, që është pjesë e lagjës së më të madhe që është Vilania. Pra, këtu janë gjisejt, në këtë vorez janë gjisejt 117 vare, 24 prej tyrve janë të mbuluara me plaka mërmiri. Konstrukti apo ndërtimi i këtyre vareve është bërë në përmes ndërtimit të mureve me gurë dhe laqë, të cilat kanë trajten apo formën e një arke dhe që mbulohen me një plak të mërmer të bardhë, e cila në tërsin e saj, pra ka një anë epigrafi në të cilën ka gjurëm shkrime me alfabet dhe me gjumë ebraike. Pra, në kuadër të plakave të mërmirit, për te kësaj gjenden edhe disa ornamente, pra zbukurimet ndryshme, ornamente, të cilat janë në tërësinë e saj mbi bazën e motiveve që vinë nga bota bimore në të cilën gjendeshin shpesh trupat bim të ndryshëm, pastaj palmat të ndryshme e kështu me radhë, pastaj me motivën nga ylli i Davidit, pastaj me motive edhe të tjera, pa dyshim, por që në përgjithsi të gjitha këto ornamente janë ndryshe mund të quhen edhe kode që vinë si rezultati një shprehje artistike të shpirtit krijues të hebrejve që kanë ndodhur dikur. Ne jemi në një hapësirë, një vend, të një aseti shumë të rëndësishëm të Bashkisë Prishtinës, po dhe krejtë Kosovës. Nështë ta me artefakte ma qëndrushme, që shprejë prezencë e ebrejve, jetës ebraike në Prishtinë dhe në Kosovë. Për të folur për trashëgimin kulturore ebraike në Kosovë, duhet të flasim edhe për historinë e ebrejnjëve në vendin tonë. Prezencë e ebrejve është në Kosovë, është duke filluar nga faza e ikjes nga Spanja, së Inkvizicionit, aty dikun ka shekulli 15, në gjithë Balkanin, e gjithashtu edhe në Prishtinë. Ebrejt e Kosovës i takojnë ma shumë të fisit sefardik, ka dhe ashkenaz dhe fisive tjera, por në Prishtinë dhe në Kosovë janë ma shumë të fisit sefardik. E dini që ebrejt kanë 12 fise, ebrejt festojnë kalendarin ebraik, i cilë është lunar dhe solar. Edhe ky aset është i futur në kuadër të listës e përhershme të trashëgimisë kulturore. Të flasësh për pjesën materiale të trashëgimisë kulturore për ebrejt, domosdo që duhesh paraprakisht të flasim disa karakteristika të historisë se si rrjedhë historia atyre dhe ardhja atyre në atë dheun tonë që nga Iliriku e deri te periudhat të më vonshme. Pra, në përmes administratës romake, sistemeve ekonomike, sociale, kështu me radhë, kemi informacionin bazë të burimeve, ndonëse më të pakta, por flitet që qënë nga periudha romake, ebrejnjët emigruan në teritorit tona këtu në Shqipëri dhe në hapsirat e Kosovës.
për të vazhduar më pas me theks veçan tek mesjeta. Tek mesjeta sidomos e fokusi bie tek çështja e minjerës së Novobërdës, pra të shekullit 12, shekullit 13, që këtu i hasim e gjurmët e vazhdushme për tej për yullave të tjera, dhe këtu kemi disa familje të cilat ishin pjesë integrale edhe e menaxhimit të minjerës. Në mesin e tyre kishte pra tregtar kryesisht, sepse ishin tregtar të mirë ebrenjët, pastaj kishte mjek, kishte inxhinier, kishte zanatlin të mirë, sidomos mirëshin shumë edhe me pjesën e xhieve të çmueshme. Në shekullin e 15, për shkak të dhunës nga mbretëria e Spanjës, hebrejnët u shpërngulën dhe një pjesë e madhe e tyre u vendosën në Evropën juglindore. Valës së shkatrimit të kulturës joslave nuk i shpëtoi as komuniteti hebrej, por shtetet e vendosura pas luftës së parë botërore, mes dy luftrave dhe pas luftës së dytë botërore, si platformë politike, kishin burgosjet, vrasjet, shpërnguljet me dhunë. Krahas masave të tjera të presionit, kryhej edhe shkatrimi i varrezave edhe monumenteve me vlera kulturore. Ta vazhduan pastaj edhe përgjatë periudhave të tjera, përgjatë gjithë periudhës osmane, gjatë periudhave të lidhe shqiptare të Prizrenit, pavarësisë, mes dy luftrave botënore, e deri të ditët e sotme, që ndonë se është komunitet i vogël për nga numri, por shumë rëndësishëm për nga historia. Pra edhe sot e asoj dite, komuniteti hebraik është pjesë integrale e komuniteteve tjera të respektuar në kuadër të shoqërisë shqiptare, përkatësisht kosovare në Kosovë. Është rëndësi të potencohet fakti se trashëgimia kulturore e hebrejve gjendet gjithandej. Do më thanë, gjurmet e punës, tjetesës, të profesioneve të tyre, të besimeve shpirtënore, janë gjithandena, që nga Prishtina, Novobërda, Gullaku, Mitrovica, Vushtria, Prizreni, Gjakova, kështu më radhë, gjithandena ka gjurmë të vorezave të hebrejve, pastaj kemi pjesë nga sinagogat, të përfshin këtu sinagogën më të madhe që ishte deri vonë dhe që u rënua në vitin 1963 nga komunizmi, dhe sinagoga tjera gjithandej në hapsirat e Kosovës dhe Shqipërisë gjithashtu. Kontributi i shqiptarëve ndaj komunitetit hebre në kohrat më të vështira është i madh. Mendoj që çështja e asë fati i hebrejve shumë fish lidhet me fatin e shqiptarëve, sepse ata takoshin në këtë pikë për arsye se edhe ata vujtën shumë gjatë rrugtimit të tyre historik, sikur se edhe shqiptarët. Ndaj janë dy karakteristika që kisha mi veçu tek hebrejët dhe tek shqiptarët. Tek hebrejët është më rëndësi të potencohet fakti se gjatë luftës së dytë botënore, pra dihet janë me miliona hebrejë që u vranë, u masakruan, që shkaktoi një gjenocid dhe një holokaust të papar fashizmi gjerman, përkatësisht nazizmi gjerman. Dhe në këtë kuadër, në këto relata historike, shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët në përgjithësi dhanë një kontribut të jashtëzakonshëm në ndihmën e tyre, në shpëtimin e tyre, duke përdorë metoda të ndryshme, vetëm e vetëm që të shpëtonin ata nga makje që nga eliminimi fizik. Pra, këto vinin për shkak të një traditë shqiptare, për shkak besës dhe për shkak se në traditën shqiptare e flitet që miku shtëpia është e Zotit dhe e miku, dhe kur miku futet në shtëpinë tënde, ti duhesh ta mbrohesh me çdo kusht atë, duke sakrifikuar edhe vetveten. Ndaj dhe shqiptarët e Kosovës dhe të Shqipërisë, sidomos gjatë periudhës së luftës së dytë botënore, e dhanë një kontribut të jashtëzakonshëm në ruajtjen, ndihmesën dhe mbrojtjen e tyre që të mos likvidoheshin fizikisht. Arsyeja kryesore që mundësoi shpëtimin e hebrejëve në Shqipëri ishte e ashtë quajtura Besa, kodi shqiptar i nderit. Shumica u shpëtuan për shkak të këtij kodi. Me fjalë të tjera, njerëzit strehënin dhe fshihnin refugjatët. Shumë shpesh ata ishin njerëz që nuk i njihnin, por ata e bënin këtë për shkak se njerëzit ishin në rrezik. Një fat të tillë
Vetëm pas disa vitesh, 60-70 vitesh e patën edhe shqiptarët e Kosovës, të cilët në përpjekje për të realizu kauzën e tyre kombëtare e shqiptare, u ballafaquan me gjenocide dhe dhunë të paparë. Ndaj dhe e referuar luftës së fundit me theks të veçantë, që po e nxjerrin nga kontesti i historisë në vitin 1989, edhe shqiptarët përjetuan debime etnocid, gjenocid, vrasje e tjera. Dhe, thamë të vërtetën, në lidhje me këto rrethona, është më rëndësi të fokusohemi tek kontributi i hebrejve, sidomos tek emigracioni i hebrejve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sidomos në Evropë, që ishte një diasporë jashtëzakonshme, shumë e fuqishme, dhe shumë prej figurave të mëdha që e udhëheqin shtëpinë e barë dhe ishin kongresmen të ndryshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Evropë të qasjet të vendosjes, ndikuan pozitivisht që të vijë dhe të trajtohej çështja Kosovës ndërkombëtarisht, që diplomacia ndërkombëtare ta kthenin vëmendjen dhe fokusin tek çështja Kosovës dhe me theks të veçantë kontributi jashtëzakonshëm ishte në momentin e intervenimit të NATO-s pikpamje humanitare në Kosovë, në çlirimin e tyre përkatësisht në realizimin e aspiratave të tyre. Pra, janë këto dy karakteristika që i ndihmuan njëra tjetrës dhe si të tillë këto dy popuj pastaj e fituan lirinë dhe edhe sot e asaj dite jetojnë në paqe gjithmonë me miqësi permanente në mes dy popujve, pikrisht për shkak të së kaluarës së tyre historike dhe për shkak të fatit të hidhur të tyre. Ritet, dogmat e zakonet janë karakteristika që dallojnë popujt nga njëri tjetri. Sikurse ritet e gëzimit, ashtu ekzistojnë edhe ritet në rastet e hidhërimit, siç është akti më i hidhur, vdekja. Hebrejt kanë edhe ritet e veçanta të gjatë periudave të ndryshme të zis në familje, piklimit ose vajtimit gjatë vdekjes së një personi. Unë do të thëmë disa fjallë si shkojnë të ritet të hebrejt. Pas që janë popull semit, edhe popull tjetë semit kanë 6 mëni, për këto ritet dalon prej riteve në krishtianizm. Cikli hebraik i jetës fillon me ngjyrën e bardhë, fëmiu kur lind mbështet me ngjyrën e bardhë, vazhdon me ngjyrën e bardhë gjatë martesës, fejes e tjera tjera, velloja e martesës, po edhe në gjatë varrimit është ngjyra e bardhë e cila dominon. Hebrejt nuk preferojnë gjatë pas vdekjes një personi që të bëhet balsamimi, që të digjet, bëhet kremimi, por preferojnë që trupit të përcillet në varresë, në sigur trupit i cili duhet t'i kthehet të plurit, por që pa tjetër duhet të mbështjellet me një qarshaf të bardh, pa tjetër duhet të pastrohet, dhe ekzistojnë laik që të përgaditen për këtë punë, është rrit i posaçëm, duhet pa tjetër të me era ndryshme të bimve të ndryshme, trupi, mos t'i vjen era, kështu që edhe për cilë është e veçant nga antarët e familjes në ngusht, po edhe nga të afërmit të tjerë. Ma rëndësisht mja është prezenca në varrem, që mojtë shumë për arsysë se konsiderohet si diçka shumë e urtë, shumë e mirë, për arsysë se tash indjeri nuk mundet me këthy falëndërimin. Pas varrimit, pjesëtarët e familjes të ulur në hapësirë të rrafshët përjetojnë pikëllimin e thellë, i cili zgjat për disa ditë me radhë. Rëndësi të veçantë kanë edhe pjesa e rregullimit të varrezave, për çka jo rastësisht ky aset është tash i futur në listën e aseteve të trashëgimisë kulturore si mbrojtje e përhershme nga Këshilli i Kosovës për trashëgimi kulturore. Plaka, e cila zakonisht është në horizontale, ka edhe varrime në plaka tregohet vertikale, por shumë gjithsej në horizontale, ku bëhet zbukurime me ornamentet ndryshme, bimësis ndryshme, lullet ndryshme, tardhis rushit, cila shumë e respektume, dhe pa tjetër shkruhet edhe vitin i kalendarik i kalendarit hebraik. Të tregoj se na jemi aktualisht në vitin 5784, këto varese janë viteve 1850 dikun, dhe disa i pashën vitit ka 130 vjetë që kanë kalu varrimit,
dhe këtu janë tash për tash dikun rreth 90 pllaka të varesave. Mendohet se janë 147 varese, por ka edhe mendimi se janë rreth 200 varesa. Gjithë kjo hapësirë është me varesa. Unë nuk mund të e mos të përmendi një diçka shumë të rëndësishme. Nuk i kanë kushtuar rëndësi shumë regjimet e kaluame. Pa tjetër du të përmendi të ndjerin prezidentin e Kosovës të parin Ibrahim Rugova, i cili ka kushtu shumë rëndësi gjatë asaj kohë, edhe pse në okupim, me rrëthimin e varesave, me mirëmbajtjen e varesave, kështu që kjo është diçka shumë e rëndësishme dhe shumë jetike për raportet tona të mira që kemi në mes nesh dhe patjetër popullit hebraik në Izrael. Ne po vazhdojmë traditat dhe kulturën hebraike, e respektojmë kalendarin hebraik dhe gjitha festat hebraike. Është tradicionale edhe thjeshtësia e varëve, pa tjetër, thjeshtësia e varëve dhe respekti për varë, si dhe gjithë vizitor sa të shkon pa tjetër e le një shaj që e ka vizitu të varë, le në pëzom një guri, edhe i tjetër ku të shkon me vizitu e din që dikush pas ka qenë para ty, e ty në tjerë e tjerë. Po kjo bëhet për gjitha varët, nuk bëhet vetëm për atë afërmin e vetë, po respektojnë edhe gjitha varët tjere, si kurse dhe i afërmi i familjes. Me rëndësi të veçantë shtetërore shihet kujdesin ndaj këtyre aseteve nga institucionet e vendit, qofshin ato lokale apo qendrore. Komiteti ynë është marrë shumë me mirëmbajtjen e varesave hebraike këtu në Tagbashe, me organizime ndryshme me rini, me FSK. Mirë po, pastaj ka vazhdu hortikultura të mirëmbajtjen, ne tash të prapë du të vazhdojmë me mirëmbajtjen dhe du të angazhojmë të rritë, si du mos të jenë prezent gjatë mirëmbajtjes dhe pastrimit këtyre varesave, kështu që në famënyre le tjetë si tradit e trive dhe një edukim, sepse kjo të regon se ne në fakt jemi luftojmë antisemitizm dhe gjitha tjera. Unë pa tjetër du të them se përveç Ibrahim Rugosi, cili ka prirë shumë mirë me këtë punë, edhe qeverit tjera, pa marë pasyush, cilat kanë qenë, i kanë kushtu shumë rëndësi mirëmbajtjes e këtyre varesa dhe vareseve tjera ebraika në Prishtinë dhe në Kosovë. Në plan bashkia e qytetit, ka këtu ofër të bëjnë një ndërtesë, e cila po planifikohet në tamën për sinagogë të Prishtinës. Ne si komunitet do të fillojmë me rritet tona, fetare në hapsina tona ku jemi, dhe pa tjetër me mësimin e gjuhës hebraike. Kështu që nga më ka dhonë mësit mlaja, ta shetutjen me vazhdu të përmbushim plan programin ton vjetor, saj për këtë komitetit ton. Mos të harroj të të regoj se në Prishtinë kanë egzistu dy sinagoga. Përmenet edhe një sinagogë në kohë të Turqisë, në kohë të Osmanëve. Mirë po, të dy tjerat kanë qenë qarëshin, apo në qendrën tregtare ebraike, ku është tash kuvendi, ku ka qenë ndërtesa e këshillit ekzekutiv, dhe tjetra ka qenë një hapsinë, cila është konsideruar gjithashtu sinagogë, dhe në katin e dytë, ndërsa në katin e parë, është majtë për nxanësë, për përgaditje, për mësim të, si të përgaditë ushqimi kosher, mandej mësime tjera gjuhës dhe shkolla ebraike, cila ka ekzistu në Prishtinë. Varezat hebraike në Prishtinë u rehabilitua në vitin 2008 me ndihmën financiare prej 11.200 euro të Republikës së Çekisë në bashkëpunim me Institutin për mbrojtjen e monumenteve dhe Muzeun Komunal të Prishtinës.